Herën e kalume e kom provu qëta. Edhe në fytyrën të më peshe nëse sa i na lull. Ama që qëtoja ashtu. Qyre një sa cute, sa i vogël. Erdhe malgës me lëm dallom. Ah. Kom le që lëqikën një me më duk. Oh! Tongra! Ama të qysh, a mi ble, mos mi ble, mi ble, mos mi ble. Ku kusha bëj unë vetën, ku qka e tje? Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video të one. Kë është vlogu i tretë me radhë, sot është të shtunë, ma me mendjen që e bëj këtë vlog deri të premten ose të shtunën, sepse dilën tjetër e kena darsmen. Atë vendosa, si që thash, me fillu vlogin e tretë, 3 javë, do më thonë, veç 3 javë jena këto. S'ka ndodhë hala kur gjo, ama mjaftu shumë qështu po dalim, qështu po knaqëm unë me Albanin edhe me familjarët pa tjetër. Vetëm që koha në ka marrë ekstrem keq, në veç kaftorën e kena shti, nuk e di për ju. Klimën e kam dhest, edhe masi e ftof ku asi shumë, nuk më pas të isha shka me vesh për dimër, edhe i kum përsi disa gjona. Tash t'ja u kallzoj, po mendoj vetëm këpuca, se kam plan në ditë, jo marrë me vete, me shku me ble naj sen për dimër New Yorker, se këto butikat normal që për ble, mas një lamjes të ishave dhe qysh po shumë tonë, po ishën po hajde. Për fillim, i kom ble që qëto shtikla, sa për nuse, kur të vjen ai kosh me i madh, se kur po veshë fustan edhe kur po veshë ato pandufkat, me thonë që ashtu të mëdhaja, të qysh shumë keq po duket ekstrem, të qysh jo nuse. Tani i kom marrë që qëto papuqe, për shembull sot është, këto janë më shumë papuqe se dimrit, me thonë që ashtu. Nejse, edhe për pranverë është okej, jo dimrit për të vjeshtës, do shta me thonë, që për shembull sot është koha ftoft, ama ka dielli. Edhe kisha mu që qëto me i madh, ekstrem të mira, edhe një par tjera që i kum pas ekstrem gjatë në wish list, ama të qysh, a mi ble, mos mi ble, mi ble, mos mi ble, kështu që i kum ble në fund. I kum marrë këtu çizme të cilët ma merr mendja që sot ka me i madh. Sot ma merr mendja që ka me bë një get ready with me për TikTok, sepse përveç aty me dalla me si sene tjera nuk besoj që kum bë, dhe i kum bë do video pa lidhje. Së shpejti me u rikthy në rutinën teme sa jam këto. Sot kja kom vendos me shku te tezja, në fakt. Algën nuk e kam diçka bash në qef, e kam pak si smooth. Drejtë unë e flok deri sa të folim. Si që thash, e kam diçka pak si smooth. Si ju kanë smu vesht, hajt tash vesht i kanë kalu, unë automatikisht e kom di që ka me u smu, ka me u kështu, ka me marrë në gripa diçka që për një me e ka marrë. Hala, dje kështë mjekja, ama nuk e mjekja aty në fakt. Kështu që sot, kur të kthehena prej tezës, kam plan me qu te mjeki. Algën nuk kam e marrë, sepse shkoj me nejtë se kam offer tezën. Nuk kam e marrë, sepse shkoj me nejtë taman në qatë kohë sa është Alga në gjumë, që do më thonë një 2 orë në është i rri ma merr menja. Edhe, nuk e di se çka do shta hala me thonë. Do shta mi lidh flukt. Nuk i kam as shumë t'i palon but, ama mi ndriq flukt, arsyeja që po shkoj te tezja, numër 1 nuk po kam shumë i bo. Nuk po më rrihet. Numër 2 nuk i kam kon ekstrem moti, edhe po kam qef me pa, se si thoj njerëz, tezës i vjen njëra nënë, seriozisht është që ashtu. Nuk e di, hajt vetëm sa për qef jena të shku. Unë jam të shku. Mas e vendosa unë sot me i vesh ato shtikla që jo kallzova çizme, thash Albanit, edhe ashtu kështu nuk e di bash rrugën sakt. Di që hup në që të rrugë qëto, nuk e di pse. Po, i thash Albanit, ashtu kështu s'paske qare pa më qu, sepse unë e shtikla jam të bo me madh. Albani qa që pret me hyp në kerr. Ju kallzoj se çka do me vesh, me siguri fustan, se nuk është që kam nej me qef, i kisha vesh nej par pantulla, me nej xhemper, ama nuk kam xhemper. I fustani nuk është i trash, ama i ka krat, që më thonë, nuk është pa krat, po i ka krat. A, që spjegoj unë, oh my God. Mendosa që ta me vesh, edhe ashtu kështu në shpejtin e me konë. Ma problem për kam kur po dalim, ne konë shka me vesh se ftohtë, se kur po shkoj të nej kush. Unë për para kur më konë ma e ri edhe kur kom jetu në Bosnjë ekstrem mirë, e kom pas kur më kjeti kush të. Kur shkoj shumë na dikon, tash për shembull nuk e kam problem. Dhe që shumë duket terapi me shku të dikush. Nuk e di ndoshta edhe me ndru vendin. By the way, ka diçka të re, ka shumë sana të reja, që ja u kallëzojnë bosin kur të kthejna. Nuk du tash, kur do me kallëzu për me lanë hapësirën. Jo për surprizë, por për një hap të ri. Qaj hap i ri në fakt nesër ka me ndodh, po ju keni me pa kur të kthejna une. Sepse nuk më me bo video normal. E di që ju që jetoni në Gjermani, në Austri, e që si vende, e di që ju kur shkoni në Kosovë shkoni ka 2 javë. Na ata nuk e kena. Na jena, që me thonë, burri jam furagji, që për shembull tash kësi heri burrit em ka ra me punu 8 muaj, edhe nuk e ka pas asnjë ditë pushim, për sa tash kur të vinë arrim një javë, një javë, një muaj e gjysmë, sa të na konë qefi. Kështu që na nuk kena plan me najtë shumë. Mas darsmës, vetëm najt ditë e në shumë muzikën. Vetëm najt ditë sa të pushojmë prej darsmës, edhe tani kthehemi pa tjetër, sepse duhet me punu për me plotësu kushtet tona tjera. Se kërkosh nuk bëna bën që do kushte, veç na vetë po do të me pa. Tash po ta qef me u ly. Sa të nëjtë Alga me Albanin poshtë, se Alga kërkon në mërën. Hyna edhe e vazhdojmë punën. Grimin e përfundova, tash po shkoj me hangër buk, edhe tani e vazhdojmë vlogin. A few moments later. Alka kur qysh nuk rrike, kështu që tash t'ja u kallzoj outfitin edhe e bëna një get ready with me për TikTok. Tada. I ka sa është Alka në gjumala. Unë ne jam kthy prej tezës, ama qërë në Albani që ka bo, ka shtu këtu dritat mrapa, edhe kena plan që të foton e Algës me lanë që të në mes, po nesër e ndrejqëm krejt, edhe tani ja u kallzoj. Si unë në video, që gjithë në gojë. Aha, që, ku pe vje? Qetë në kokë! Kjo s'po na lika fotot. Që drita pi duket interesante, peshe? Që këtë qushin ku i kino. Edhe në Karagjegjë Albana ditë që e bënëm, kina me ngji qëto foton. Okej. Kena pru prapë të një se s'po ngoj. Mirë. E që ta lullet. Që bona më këto? A janë mirë ti? Për që thamë dhe shme thonë? E? Janë mirë. Mirë apo? Po, valla mirë. A tjetrin? A Hello. Sa dita e dytë këti vloget, në fakt, në realitet dita e tretë, sepse tje ja kom xhiru atë videon të e pastru dhomën dje u kone dilla ashtu kështu dhe shyqyr që e kom bo dje. Edhe shyqyr se që thash që e kom bo dje, sepse dje kena pas rrym. Dhe normal tani kom mujt me pastru që duhet. Dje Beli më tha Luki Albanit hajda shkojnë në kujshia në këne. Thash nuk jam gati, jam pa la, po mendoj flukt. Edhe i thash hajde se nesër. Edhe tha, okej. Edhe erdh nesër, të më thonë sot, e nuk kem rrym. Okej, më i me i la flukt, ama qysh me i stilizu jashtë të shi. Po mendoj se me pas kanë bile dilli apo në ku pak më e mirë, hajt ishin tjerë jashtë. A dhe në qysh ja kisha bë. Amo që tash apet duhet me stilizu flukt e palome, seriozisht. Ka herë tham me nëzipres mu këthy, për që si sene, e ka herë tham ku kush a bëj unë vetën ku qka e tje. Herën e kalune, jo herën e kalune. Verën e kalune, kur jam kanë unë këto 2 muaj, nuk e di a ju kujtohet, seriozisht 2 muaj kom pas najt, prej maj deri për ditëlinjë të Algës, më thonë deri në mujin e 7. Edhe kur erdh koha mu kthy tani, qa që pa ta smu që ku marr edhe ase ushqim në vena që shpibjen i thonë. Do më thonë, qa që dëshish zërë mra, shka e midis verë u kanë, mu temperatura më kapi, e thët, nuk e di as që shumë paketu me i thënë drejtën. Do më thonë, no comment, nuk e di. Qa që dëshish më do kesi zërë me shkua, qysh me thonë, nuk e di. Se unë seriozisht nuk kam qef me ndru vendet edhe nuk i kam qef ndryshime. Që aty ku jam, dhe qysh e bëj rutinën teme, jam rahat. 2 muaj që kum najtë të nuk u konë pak, seriozisht. E sot, është shi jashtë, ku është katastrofa, dhe si që thash nuk mujta mi la fluk, se shka me i bo, tani fluk me shku llug. Kërë pi stilizojmë fluk pa la sot. Edhe tani shka bona ndërkohë, bona një tosh, u depilova full, ma se thash nuk kam shka me bo tjetër, se son të ma mërmene që nështë i vjen rryma, edhe mu i me i la edhe në i qysh mi stilizu. By the way, hala herët, ti për herët i kena kry punt, unë me kunatën time të dashur. Alga më poshtë edhe me thënë që krejt janë me grip. Alga pak janë nisi si hunë të i kollu si teshmi aq si sene. Unë që va fill të mjeki, nuk e di, po e kum ba që atë pjesë të video, më duket ama nuk e kum kam kallëzu se shka ka. Edhe dhe me thënë, kur gjë e heq, nuk ka vetëm hajtë sa me thënë, fillimi një farë gripit, po jo bashkë grip. Tani në shpi ka kop krit dhe gripi. Shka ma e keqja, në darsmën e kena, sot është e hanë, dhe me thënë, dillën e kena darsmën. Unë e di kështu mirë, e di që mu ka me më kap bashkë për darsëm. E di, nuk ka nevojë kërkush me më thonë. Okej, bili perujna nusën. Asojna mos miro, në i grip apo diçka. Ose bili me kry para darsmës. Këtë javë ma merr mendja që kam shku edhe në Prizren, të Shefikja, me marrë në dallon. Në dallon, edhe në i fustan, nuk di se që kam i ba, hala me fustan. Se bash dilën, apo, më kallzu për para, planet e mia për këtë darsëm, na kena vetëm në restaurant, darsëm tonë, edhe masi e kena vetëm në restaurant, kom pas, e kam plan vetëm me vesh dallomën, me vesh dallomën, ta se kur vjen kunata poshtë, me ndru fustanin, se dëqysh masi nuk kena kur që heq bile hajt, sa me thonë, a, me dallon ka me pas lukt e shumë të poshtë, keni me po edhe vet, është një shumë shpejt, tash po lyna, sot nuk kena plan kërkon me shku në ashtin nesër, nesër by the way, kunata kam shku me i ba flukt, kam i ngjyrus, ama jo, kam i ba pak ma të bardha, jo pak, po kogja ma të bardha se të mijat. Nëse më len me e xhiru, me ja u kallëzu, ja u kallëzoj. Në që të dhomë se nuk jam të pas, sidomos që s'ka rrym. Ani sot ma merr mendja që kena me shku në kojshi, tham Lukës që. Sot jam nuse bile, që është duhet. Edhe mundemi me ja therë. Lyna tani ju lajmërona pas pak, ama nuk po vesh në njerë se ftoft. Të shumë sa ora, se edhe herët, në është 10 minuta në 10, po ma merr mendja se s'pe di sakt. Këtë dia dita jo kallzova thajt, edhe i ku marrë do gellat të ri. Gellat janë ekstrem të mirë. A din qysh, une, seriozisht, qefi jam ma i miri, hobi jam ma, një punë që i kisha bo me gjithë qef pa lodhje ashtu është me i bo thajt. A ti për kam qef nuk e di. Më me thonë literalisht që relaksu në të e bo thajt dikujna, edhe vetit normal. Ama unë gjithmonë nuk kom pas qef me ja nisë më marrë me këtë punë, se kur gjen puna aty të e grrynja, që me thonë me bë formën e thonit, nuk jam, kur nuk dal aq e knaqt, me siguri është aja për qëtë arsye që nuk i kum kry naj kurs apo diçka, ma merr mendje normal. Thojt i kum bë prej qefit, edhe tash i kum gjetë do gella që nuk kam nevojë me i gërry, do më thonë pështim, ama duhet me qitë gellin që duhet për mos me pas normal nevojë me i gërry, do më thonë pështim, pështim, pështim. Për para se i kum bë thojt e mi për 3 orë, se pak më zonë është vitit me apo, tash i kum bë për 2 orë, do më thonë një orë jam plus, e para më një dikujna tash me apo, fix një orë, një orë, 10 minuta edhe gati. Nuk kanë kur që tjetër, gel është edhe kjo fjunga është në mes të thonit. Nuk do është shumë me i ramu, sepse kam konë dallamën e kuqe, ju kum thonë që kam e marrë edhe fustonin, ma merr mendja që është i kuq. Nuk e kam hala gati as nuk e di as ka kam e vesh, po nejse. Dëshira jam u konë i kuq tash, ama plotësojnë dëshirë, nuk e di. Tani jemi pak më vonë derisa ta përfundoj me grimin. A few moments later. Ne hangrëm buk, i ratum krecat, përgatita. Tëram. Edhe tash mundemi me shku në kushi. Amo, njërë, Algën e qesë në gjumë. Masi e kena darsmën për 6 dit, ja ka nisë veç njerës me arte na kështu mas darke, kështu që vendosa që të fustojmë sot me vesh. E lyne kesh veç hajt pak rregullova. Prap jena pa ujë. Për këtë arsye i kam flokët kështu. Që shi kam? Ku kam u ma cikën e kam le që le cikën jeme, më duk... Oh! Tongra! Hajde po! Hajde! Yes. No, syne, ku syne? Syne? Ku syne loqk? Ta! Që syne nos, syne? Five, Ba? six, seven, eight, nine, 10. Bravo! Hajde po. Five, six, eight, nine, Hajde po në. Qile, qile? Qile? Qile, qile? Five. Hajde. Hajde apet. Five, six, seven. Që që? One, two, boo, boo, ba, two, boo, boo, ba, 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 six, seven, eight, Hajde po. nine, 10. To that day. Musafirët në kanë shku, Algën e kom la, e kom qitë në gjamë, jam la vet, tash po du me i tërë flokt. Albani ka shku me marrë vëllan vetë në aeroport, nuk e di e kom kallëzu që kam pas më shku. Edhe është ora në ashtë gati 11, nuk e di. Edhe një zotë të din kur vjen është 12 e një, për anyways, na kena më prit, dhe se të kthehen në familjen e Albanit poshtë. Edhe vendosa ndërkohë mu la, mi tërë flokt. Më shku poshtë me pi naj çaj, me editu në video, me nejt me ta, derisa të kthehen ata. Është mi flokt me i drejtu, sepse zakonisht e kom kap dhe që ishte të martën po e nalin rrugën të ditën. Edhe për këtë arsye edhe vendosa për të martën më shku me i marrë. Me shku nesër në Prizren, se ashtu kështu nuk po rrim. Edhe, po, kam shku, a thash, e krejt jam të harru shka fula. Kam shku nesër me marrë dallon edhe me atë tishat Alkës. Që ti e që ta fluk, e tani i kemi poshtë. Sot jena të shku në Prizren të Shefikja, se prej mëngjesit nuk e kom lajmëru. Këtu e kena edhe burrecin tem, amo pata qef unë me i gra kerrin, se seriozisht prej se kom ardhë, nuk e di një herë dy a i kom gra ju. Edhe kena pak si punë, po mendoj, unë e kam punë, kështu që në edhe i di rrugë ma mirë edhe ashtu kështu nuk pata vozit të përgjatë. Po tham, hajde. Jena dikon në gjysë të rrugës. Na seriozisht ma shumë dalim anej ka Gjakova, se për 15 minuta jena në Gjakovë, e kënej valla na vyn janë një orë në ardhë deri në Prizren. Po nejse. Njërë kena me shku të Shefikjo, tani kqyrëm ku vazhdojmë. Shio të rama, erdhëm të Shefikja. Herën e kalume e kom provu qëta. Edhe prapë e mura një tjetër, kështu që seriozisht nuk kam të marak. Edhe tash vendosa 100%, 100% qëta me marrë. Kjo vetëm me. Erdhëm Algës me lëm dallon, amo, më duket nuk paska, po doshta që ta me jam kallëzu. Qëreni sa cute, sa i vogël. Sa cute. Është këto e kena punu me gur. Okej. Ai tjetër është pa gur. Okej. Me gur është shumë bukur Që ku është kjo pa gur? E që inshallah i bjen taman. Po, Okej, po. Kjo është më i ngushtë. Na vendosëm me marrë edhe jelekin edhe dallomën, ta kqyrëm një herë cila për bjen taman, tani kqyrëm. Inshallah i bin dyja, po apet kqyrëm. Erdhëm në Bishafri se punë tjera s'kena, edhe është parë që të patëm që të ma bet me Albanin. Seriozisht, kur të vina në Kosovë, edhe i që krejt gjenja ngajnë me ardhë në Bishafri, e unë me Albanin ju. Për një me, edhe më tha, po më vjen që ditë që s'ke le marrë në bëqashi. Bash që di edhe mua të më marrë, së di. Më ka marrë malli me najtë në shpe për që të arsye nuk po dalë. Në fakt, kem në Bqashi, po tash erdhëm në galeri, edhe erdhëm bashkë me hongër donera. Ama qëto përballë kam edhe big scoop, kështu që na është i marrë palaçinkat me veti. Nuk e di, qyremi. Jam të e këqyrë që ta, ose që ta të kaftën. S'jam të mujtë me përzgjell. Tash të racione në fund. I don't know. Që kjo vlogë është shumë jeftina. Të lirë. Po, kjo po është rajt. Qëto i mora me i provu, tash të shohim reagimin e Albonit. Se mu nuk për që të më pëlqy. Jo, apo jo, apo jo. Jo, të vashë, po. Jo, vashë. Zuri të drukë. Ne. Si zori, Po që zori, po, si zori të drukë. Po thua. Qëre, busja që ka parkuar i kërë, vetëm pa gumët i pas na lanë keq. A më mirë, mirë. A je proud of me, babe? Që kum parkuar kerrin? Po të bimë sy që ai. Erdhëm me ble gume për kerr, se kerrin e këna bo lo që mas jo ka bjen vetëm shi. Zgjedhëm qëto. A nuk e di alo se shkajnë ato marrë. Po me një. Fine. Ta ndrom. Kjo si e jonja që kjo. Jo s'është kjo si e jonja, kjo ka AMG. Që? Ose janë diçka si të vogla po më dokën. Ose është ka ana tjetër se. Ka ana tjetër koka. Ama një herë që të vogla. Unë erdha në market deri sa ta rregullon Albani që ato problemet të vogla. Erdha në market me ble do sene. Ka më kujnë në shpe. Edhe në sen për qif. Ato të pijat nuk mujtën mi gjetë taman për kerrin ton, ama që qëto ashtu. Cute i për duket. Më mujtë edhe këtu me i ba që si ngjyre. Shkon ti për më mirë. Ama okej, për fillim edhe që kjo mirë. Tash në po i kuptoj burrat që nuk kanë nerva neve më na prit në për shoppinga se be po ju bëj. U bona bajat, gjysore që të nejtëm deri sa i konvenun, deri sa e në deri sa e ndajqën. Edhe o Zot, thash kur kryet mo, tikim. Janë që rendin se tash edhe jam lazdru kogja. Po për të migra edhe. Tada! Se di apo duket, a kum kap një në kamerë. Ama ekstrem jam lodhë, jo që kina bë palë shkabe. Ka ardhë për bosën që më shatë një lodhë, për bosën si e ka. Normal. Edhe që ka një Golden Eagle. Po shtem edhe është kushnicën me qëtin. Më më shtin të neqe nga që të bërë? Kanë aqë është, kanë aqë. Hajde, çka po më Mirë e të kesh? thonë. Kanaq, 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 kanaq. Mirë the. A ne? Çka po më kesh? Në limeng thej. Limeng, po. Në elemente. Hajde. Ka met edhe disa ditë deri te darsmja, edhe veç njerëz janë nisë me ardhë te na, ashtu si mas darke si sene. Amo sot kena mësafir me mëngjes, o shyqyr që po lajmërohen. Ty bellu jena. Edhe ndoshta një më përgatit. 1, 2, 3. Tani nëse kam ku ja u kallzoj ti sa dje që i mora të që ju kallzoj ti. Ani, që i mora të shëfikja edhe nuk është që kam ku aq shumë. Kështu që ju lajmërona pas pak masi që të lyna. Tuj prej disa mësafir tjerë, ardhën tjerë, kështu që ky fiti e tash ika. A few moments later. Okej, dhe u riktheva. Kjo kallzoj, okej, mami. Kjo ka mama. Okej, dhe u riktheva. Kjo kallzoj dallamën. Okay. Okej, mama. Vetëm për afërsisht mos ta hjeki krejt, se isheni edhe për darsën që ta vishë. Tara! Amo të kuqe dyqysh tash kohëve të fundit, jam të pas qef me provu me këshyrë. Se qëfar nuk se po dali, apo do të mirë aju. Që kallzoj se në tjera. Tani, të isha të Alkës, po ta qef me ja vesh dallamën e kuqe, më kombinu dyqysh me mu. Amo kjo dallon pi bjen e madhe. Tash, unë këta. Të po ta qef me kombinu dallamën e kuqet, njëjtën si temën, po pak e madhe pi bjen tash. Nëse e qoj të rrobaqepsje nuk jam e sigurt. Kish mujt me ndrejsh ashtu për strupi. Ne kom marrë jelekin për Alkën, po kjo ekstrem e madh pi biki, kështu që këta definitivisht jo. Mada apet po më lajnë ashtu i kthejna me e marrë teshat kombëtare. Mos me mundu me qësi se jo që i kesh si shumë qef, amo që ki fustani bardh që shkon me jelek, pi biki tamën, amo vetëm fustani. Tash, shka bëj, iden se kam. Gjithashtu, kam edhe dy mijat me dallon, edhe këmishëm gjithashtu me dallon. E tash, ideja jeme u kanë nashti, me avesh këtë fustan, edhe dallame nëse mundën e qysh me janë drejq mi rasi pak ma taman, se pak si zhak pishkon. Nuk pi bjen palja sa e madhe, amo dhe qysh me i zonë kama apo dishka, nuk kisha pas qif. Oh, by the way, nashti dhe tash e keni vrejt, amo Algin ka me marrë me vetin darsëm, kjo kam konë darsëm por që ka me marrë me vete. A më një me thonë pak që jam të tutë se kur ashtu muzikë madhe s'kam i edhe me shumë njerëz nuk u kanë kur ofër. Të është të kallëzoj se në tjera që i kum ble. Edhe në fund, Albani e ka ble një rollk, e unë e vendosa në fund me marrë. Vetëm që ta dhe ty bënështë nuk e kisha marrë, po Albani nuk ma la vendin, edhe mendoj që kam u kthy me marrë atë kombinimin e fundit me teshat bardha që veç e keni po. Se krejt i pëlqej vetëm unë së di që mi ka qarru Zoti sytë edhe zarti që pat shumë guzhëm sysh nuk e bash qaq në disponim për me i blej. Për pak është ja u harru që qëto dyja i kom blej scrub për trup, 7 euro ish një në Rossmann, po nese. Një ja kom blej motrës e një vete. Se pas, falënderit. Falënderit, falënderit, falënderit. Falënderit. Dhëndrin, dhëndrin. Gjithë shka sot ka ndodhë, Alve ka ti kishtë të krejta, për nëse tash erdha të shtëpia tjetër, sepse kena mësafir mas të darke. Hajtë që le moqën, maq, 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 ku moqa, Luqk? Ku moqa? Hello njerëz. Edhe disa ditë kam ik me bo vlog. Sot kam e shku në Gjakovë me motrën, me Lukën e Albanit edhe me motrën e Albanit vogël. Kanë me këto dyja pe i bletish, kështu që Lokja më si edhe mu me që deri në Gjakovë edhe ta këqyrë më dhe nejsa me përfundu. Dje pram kena pas ekstrem shumë mysafira dhe finally na ka nis darsmja. Nuk kena me bo pale shkam, do këtë që vetëm në restorant kena me pas darsmen. Ama anyways, di që edhe ma mirë, sidomos për mu, që e kam algën, edhe ma letë. Pa hajt nese, ja u ka dhënë një herë tjetër, e unë e ika tash për Gjakovë. Ja të lë fustan konatës vogël. Që ke mu? Ma more synin. Qyre, sa cutie. Që ku e ki pasqyrë? Kur na pas i blevam tesh fustanin, në fakt, e gjukës të këtash e vam. Në zgjidh. A ma Luko? Si? S'po du mu kanë mama se Albane. Sa kanë çmimin këto? Till that day. Nuk kom prej sot me ju lajmëru alkën tash sa e gjitën gjë. Këtë fustan. Porsit. Këtë fustan porsit e bota se pa të mysafire është mas darke. Edhe dy ditë e kena darsmen edhe për këtë arsye vi njerëz. Tash t'i ndroj teshat edhe të shkoj me hongër bukë se të ditën sot nuk kom hongër. Kam të natën s'ka fjetë, ama Good. është me disponi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Plus dë dhëmë janë të i dalë. 9, 10, Shumë mirë për mu. 12. Hello njerëz, sot është e premtë më do këtë kena me shku në Gjakovë. Edhe di qysh pa plan keq kjo, edhe veç në gjendje, në fytyrën të më se sa i na lull, edhe plus kena grip, oh my God, nuk e di se qysh kena me a dalë në darsëm. I ka i mura teshat, kena me shku me Albanin, do këtë edhe me vllajnë Albanit, nuk e di bash sakt, në Gjakovë nuk e di a vjen më naj kurse, se se ka punë të veta, e dini, kështu që edhe ashtu kështu jam përgut, kështu që i ka shi jemi pak ma vonë. Shaj të shon be, shaj të fol me momin. Hmm? Qëto i qërëm për kunatën për vello. Tadam, tadam! Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Hade moqa ime? Tu mami. Miau, miau. Deri tash kem të qitë flia me vjerrën edhe veç janë nisë mësafirt me na ardh. Unë sot i visha veshët shkodrone. Nuk është që kam kaq shumë kohë për hallaf me ju, po nashtë më bëni hallall se jo s'përgoj me një video tjetër. Kështu që i ka poshtë e në jemi ma vonë. Alkën sa që të në amo deri sa që të në nuk u isha me dhejnë me të teshat. Mu shtrin krevat me to, kështu që e ndrua këtë fustanin. Tash i ka poshtë. S'po do këtë kerre, kerre s'po do këtë. Wow.